Hajde moj goce, kalo fushë, kalo kodër. Hajde, hajde, nusën shkodër. Sukses i madh i Bujar Qamilit. Jam e sigurt se po të drejtosh mikrofonin të gjithë shkodranve, ata të gjithë din të këndojnë. Ajsa është e vërtet se din të bëjnë edhe humor. Prandaj sonte ka ardhur këtu për të na përshëndetur artisti Gëzim Kruja. Mirëmbrëma Gëzim. Apo lodhesh? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kuma ke gjetë këtë femër? Prap me femra ti. Prap me femra. Po. Gëzim Kruja. Tashi, do ju flasë pak për korrupsionin. Kuptohet një sadi, po fjalët e mia ne i vesh kanë me hi. Ka dy lloj korrupsionesh, korrupsion qeveritar edhe familjar. Në korrupsionin qeveritar hin disa pushtë tetar që janë vulgar me vjedhje sa më parë. Sa të jenë pushtet me mush xhepat e vet. E këtu prekun buxhet e han si shtet. Kurse korrupsion familjar e hajnë të martuhme dhe beqarë. Po, e hajnë tonë familjarisht. Këte du me të rritu, gungë kupit si gungë, rruve pa rru si të kënë cilu, si për burë dhe për gru. Tashi nuk ka dashuri me zemër, asë për mashkull, asë për femën. Ka dashuri me lek, qek fek. Dijos, blek, gjek, dan dyshek, dan hamek. Nuk do me di gjan, a i vjetër, a i ri, a i mërë shumë, a i horë. Flak e borë, parët ndorë, haj, baj, jep i daj. Mu më dhimen, ata femna që i qojnë me zorë në samaforë, në për trotuare, kjo është fatkesi familjare. Pa qenë aty pa, aty i ni, të zërën në nëcina, pa në bëhet që u shpina. Den gazet, alamet femnet që e ka zblu nona, e dërzohet me tona, edhe ka që bukur të alyp në telefon, bënë me ahek vetit me adhonë saj me zërë tonë. Alofët, jam zërën në nëcina, Jina që jina, a shtenina. Pra me nuk përgjë se me këta jina i dini tonë edhe ju. Po, dashuri me internet. Ha, këtë ka lezet. Zerë anë një vetë, jam 16, 17 muet që seks me lekë se nërështë nuk ka. Kulmi, dhe zovan gazetë, mund të këni lezohë jo pare javet, jam tha një gru i 29 vjeqe. Jam me bukër, me burë në shpi. Du me gjeti burë që më ne pare me bo dashni. Thaq, a ka mok në si me pasat, me pasat gru në shpi e mi pru pare burët. Ma me i thojnë, janë vra, janë ra, janë da. Po, korupcioni brina s'ka. Po i metë nër ju me i gra. Edhe burrat si janë pa gjanë. Dashi me pas tru të rahat, fleni me gratë të uja në shtratë.